Gjatë viteve 1980, Shqipëria ishte në udhëheqjen e Enver Hoxhës, liderit komunist që drejtoi vendin nga viti 1944 deri në vdekjen e tij në vitin 1985. Kjo periudhë shënoi kulmin e regjimit komunist, i cili ndikoi thellësisht në jetën sociale, ekonomike dhe kulturore të shqiptarëve. Politika dhe qeverisja. Enver Hoxha, si sekretar i parë i Partisë së Punës, kishte konsoliduar pushtetin e tij gjatë dekadave të pasluftës. Regjimi i tij ishte autoritar, duke eliminuar çdo formë opozite dhe duke ndjekur me ashpërsi kundërshtarët politik. Dënimet me vdekje, burgimet e gjata dhe internimet ishin të zakonshme për ata që konsideroheshin armiqtë të shtetit. Familjet e të ndjekurve shpesh përballeshin me përsekutim të mëtejshëm, duke përfshirë dëbime nga shtëpitë e tyre dhe zhvendosje në zona të izoluara. Ekonomia. Ekonomia shqiptare ishte centralizuar dhe planifikuar nga shteti. Industria dhe bujqësia ishin në kontrollin e qeverisë, me fokus në vendmbështetje dhe izolimin ekonomik. Përpjekjet për industrializim ishin të dukshme, por shpesh të pasuksesshme, duke çuar në mungesa të produkteve bazë dhe kushte të vështira jetese. Për të ilustruar, një kujtim nga një qytetar i asaj kohe tregon se megjithëse kishte nota të mira në shkollë, ai nuk mundi të vazhdonte arsimin për shkak të mungesës së shkollave të tjera, duke theksuar kufizimet në arsim dhe zhvillim. Shoqëria dhe jeta e përditshme. Jeta e përditshme ishte rregulluar nga rregulla strikte dhe mbikëqyrje e vazhdueshme. Mungesa e lirisë individuale ishte evidente, me censur të medias dhe kufizime në lëvizje. Përpjekjet për t'u arratisur nga vendi ishin të rrezikshme dhe shpesh të pasuksesshme. Një dëshmi tregon për një tentativë arratisjeje në vitin 1980, ku individët përballeshin në rreziqe të mëdha të pasiguri. Kultura dhe edukimi. Regjimi promovonte një kulturë të kontrolluar nga shteti, ku arti dhe letërsia shërbenin për të propaganduar ideologjinë komuniste. Kinemaja shqiptare prodhoi disa filma për fëmijë gjatë kësaj periudhe, të cilët trajtonin tema patriotike dhe socialiste. Regjisorët si Xhan Fizekeko ishin të njohur për krijimet e tyre në këtë zhanër, duke fokusuar në vlera familjare dhe shtetërore. Izolimi ndërkombëtar. Shqipëria ishte izoluar politikisht dhe diplomatikisht pas ndarjes me ish-bashkimin sovjetik në fund të viteve 1950. Vendi kërkoi aleanca me Kinën, por edhe kjo lidhje u prish në fillim të viteve 1970. Izolimi ndikoi në zhvillimin ekonomik dhe kulturor, duke e bërë Shqipërinë një nga vendet më të mbyllura në botë. Politikat sociale. Një aspekt i veçantë i politikave sociale ishte inkurajimi i natalitetit. Qeveria ofronte shpërblime për gratë që lindin numër të madh fëmijësh, duke përfshirë titujt si nën heroin dhe shpërblime financiare. Aborti ishte i kufizuar me përjashtime vetëm në rastet kur rrezikohej jeta e gruas. Kjo politikë çoi në rritjen e popullsisë në 1 milion në vitin 1944, në rreth 3 milion në 1985. Vitet 1980 në Shqipëri ishin të karakterizuara nga një regjim autoritar, izolim ndërkombëtar dhe kontroll i rreptë mbi jetën e përditshme të qytetarëve, ndërsa disa aspekte si rritja e popullsisë mund të konsiderohen pozitive. Shumica e shqiptarëve përjetuan kufizime të mëdha në liri personale dhe zhvillim ekonomik. Pas vdekjes së Enver Hoxhës në 1985, vendi filloi të përjetonte ndryshime të mëdha që do të çonin në rënien e regjimit komunist dhe kalimin në një sistem pluralist politik.